Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Bashaj është përgjigjur ditën e sotme kryeministrit Edi Rama pasi ky fundit e quajti shelqime provë që sipas tij ka dal kungull. Por sipas Bashës kjo është një gjuhë vulgare të cilën Rama po e përdor për të mbuluar të vërtetën e krizës. Krye Demokrati Lulzim Basha në një deklaratë për media seroj se plani ekonomik i paraqitur ditën e djeshme nuk është ai elektoral. Ai tha se kjo është plani i rimbërkëmjes ekonomike nga ndikimi i pandemisë së koronavirusit. Basha i bën thirrje kryeministrit që të lërë paraçollaqet dhe të fokusohet në rimbërkëmbjen e bizneseve dhe ekonomisë së Shqipërisë.